Ai profesorë të partive pak a shumë jau bën të qartë se çfarë u diskutua, me pak fjalë nga ambasadori Kim u përcoll shqetësimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës si partneri dhe aleati ynë strategjik edhe bashk antar në organizatën e Atlantikut Verior në lidhje me financimet e huaja të politikës shqiptare dhe mënyrë specifike të financimeve ruse. Në dritën e informacioneve të fundit që ata zotrojnë, përcollën këtë shqetësim tek aktorët institucional dhe politikë shqiptar, me qëllim që ata, përfshi këtu KQZ-n, partit politike, po ndoshta edhe institucionet e tjera, të rrisin vëmendjen dhe çfarë është në fuqinë e tyre për të bërë më mirë me qëllim që parat dhe financimet e huaja dhe jo vetëm ato ruse të mos kenë ndikim në politikën shqiptare. Çfarë ndryshime shligjore mund të ndihmojë që KQZ-ja të bëjë më mirë një hetim për të parandaluar të influencën? Ka, ndoshta edhe jo shumë, po ka, edhe ndoshta nuk do ishte vendi ti listonim të gjitha, por ajo çfarë mund të them me pak fjalë është që ka nevojë për përmirësim të kuadrit ligjor në mënyrë që KQZ apo dhe institucioneve të tjera të japin mundësi edhe praktike që të hetojnë më thellë të paktën nga pikpamja administrative në lidhje me sasinë e parave që marrin partitë politike, nga i marrin ato para, si i përdorin. Gati është evidente kjo dhe ndoshta nuk ka shumë për të rregulluar, po kjo është më kryesorja. Do ndryshoj ndonjë gjë për këto zgjedhje të cilë bashi pas edhe ju vetë keni thënë që është pa mundur të kontrolloni financimet e partive politike, si që është tani. Dhe a kanë marrë ndonjë premtim ambasada dhe ju nga partitë politike? Jo, natyra e diskutimit ishte ajo çfarë thash pak më përpara, thjesht një lloj informimi dhe përcjelljes së një shqetësimi nga anë tyre në lidhje me këtë çështje. Nuk u bën diskutime të karakterit teknik se si ne të rrisim më shumë vëmendje apo se si të jemi qoftë nga pikpamja institucionale apo qoftë ajo politike eficient në këtë qasje. Ngelet për të parë në vazhdim. Natyrshëm që ata si profesorë të partive politike dhe faktorë kryesor politik në Shqipëri konfirmojnë nevojën që për ta qasur nga pikpamja rregullatore këtë problematik, veç faktit të rritjes së vëmendjes dhe të kujdesit me qenë se jemi në prag të fushatës elektorale. Por mendoj që në vijim, edhe në kuadër të reformës elektorale, do të ketë ndryshime.